Dhe pse jemi në muajin shtator, hotelet dhe plazhet e Durrësit janë plot me pushues. Temperaturat e larta kanë bërë që shumë turistë të huaj edhe nga trevat shqifolse, të vijojnë pushimet në shtator. Çdo vit kena, këtu e kena gjysmën e familjes, se 60 vjet jetojmë këtu në plazh Durrës. Po vitin e kaluar s'kena pas mundësi me ardhë, se kena pas do punë. Si vjet kena ardhë. Edhe menojna edhe vitet e tjera me ardhë, prapë. Më mirë pushimin në shtator, si kurse fat është më qetë? Pushimin qeshor në fillim është më i mirë edhe në shtator, për mua. Një pushuar gjatë verës, apo i kene gjithë në shtatorin? Jo, shtatorin i kene gjithë në shtator, pak ma qetë është pak. Si ju duket pushimi? Shumë bukur, shumë mirë, kene kaluar. Është më qetë, më pastër? Më qetë, pastër, që 10 ditë që jena këtu. Shumë mirë kena kalu, me banesën e mirë, me deti i mirë, shumë. Prap në le për shtipje tjetër për me ardhe, për qëra herë. Shumë pas tërti, ka ndryshu shqipnia. Të huaj thonë se ndihen mirë këtu, moti është i ngrohtë dhe plazhet e bukura. Is the first time you come in Durrës City? Yes, it is. What do you think for this place? Është një vend i qetë ku mund të pushosh. Mendoj se natyra është e butë, moti i mirë dhe ushqimet e mira. Ah, edhe birra e mirë. Sipas të dhënave nga njësitë turistike dhe akomoduese në Durrës, ky sezon ka qenë mjaft i suksesshëm, ndërsa hotelet janë të rezervuara deri në fund të shtatorit.